Agim Seliu nga fshati Rohovic, komuna e Preshevës, me vendbanim në Vinterthur bashkë me familjen e tij, ka dhuruar 10.000 franga për shqiptarët e prekur nga tërmeti në Republikën e Shqipërisë. Lajmin e kanë konfirmuar për mediat lokale dhe nacionale vetë familja Selihu. Edhe bashkëvendës i jon nga Rohovica, Fadil Jusufi, po ashtu përcjellur nga shokët e tij nga Gjermania, i kanë dhuruar 5.000 euro ndihmë për Shqipërinë.